Mirë, do të kalojmë në një tjetër fakt të ngjarje të rëndë për këtë radhë në Turqi, siç e kemi përcjell, Ankaraja është tronditur dje nga një sulm terrorist, në fakt një sulm pikërisht në ambientet e kompanisë së mbrojtjes dhe hapësirës ajrore. Të dhënat bëjnë me dije se 5 persona kanë humbur jetën, mbi 20 të tjerë janë plagosur. Në fakt ka pasur disi një terr informativ për 8 të dhënave që janë publikuar në televizionin shtetëror. Do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë me Sokol Braj, është gazetare po ashtu edhe ekspert, për të ndalur më gjerësisht mbi të dhënat më të fundit. Sokol, përshëndetje. Përshëndetje Dafne. Dhe në fakt jemi përpjekur ta përcjellim hap pas hapi një sulm terrorist. Sot mësuam edhe të dhëna të tjera sa i përket të dy personave, një vajzë dhe një djalë të përfshirë u vranë, bëri me dije zyrtarisht policia në Turqi apo autoritetet e ministrisë së brendshme. Por më në detaje, ka më tej është shtuar numri i viktimave, ka dyshime se po mbahet disi e fshehtë sa i përket numrit të personave që mund të jenë lënduar apo edhe të kenë humbur jetën në këtë sulm terrorist? Po, në fakt të orët e pas drekës edhe tashmë në Turqi jo është lirua për sëri media sociale dhe ka komente, ka dyshime të shumta, sidomos për numrin e të lënduarve dhe në për spitalet ku ata janë, sidomos spitali i qytetit të Ankaras, atje normalisht që në spital mëra nuk lejohen të hynë ende kolegët tanë me kamera, por burimet zyrtare thonë që 22 janë të plagosur dhe 8 nga këto kanë dalë, domethënë nga spitali janë në rregull, një është ende në gjendje kritike, kurse ajo që ka bërë, domethënë, për të treguar se kush ishin të terroristët, orë pasore, vazhdojmë dhe kemi lajme të reja ku këta dy terroristët, ai djali është quajtur me emrin Ali Örek dhe ajo goca ka pas emrin Mine Sevgin Alçiçek, të dy kanë qenë prej shumë kohësh militant të organizatës terroriste PKK dhe këto ajo gruja, ajo goca, vajza, se nuk kemi dhëna për moshën e sajtë, por ajo ka qenë me bomba, gjithë trupin e ka pas të mbushë me bomba, me dinamit dhe e ka plasë vetën atje, dhe më thënë ka plio vetën e vetë, kurse a ideali është vrarë nga forësët e sigurisë turke, por nga ushtëria, gjendarmeria, apo agentet e inteligjencës turke nuk kemi të dhëna fort për tyne, kurse ajo që ka dalë tashmë orët e fundit është që ka 6 orë përpara, 5 orë, 5-6 orë përpara se të ndodhte ky akt terrorist, Dafina, po aty afër në atë lagje, 10-15 minuta, 20 minuta larg vendndodhjes, ai çuni me atë gocën, ka shkuar në një kafe aty, janë ulur një 2 orë, kanë bërë muhabet, kanë qenë krejt të thjesht me që janë njerëz normal, nga që janë verifikuar mbrapa nga kamerat e kafeneve. Dhe pastaj kanë dalë, kanë ardhur përsëri, kanë ecë 2-3 orë tjera, pastaj kanë thirrë me telefon taksin nga stacioni taksis më të afërt aty. Edhe i kanë hyrë taksis, kur i kanë hyrë taksis, mas 30 e sa minuta mrapa, e gjitha ajo zhurma e bomba e plasës kanë ndodhë, këtë të dy janë përqenduar në shumë. Po, në fakt, si e kanë thyer perimetrin e sigurisë, sepse diskutojmë për një kompani, ambientet e së cilës për shkak të sigurisë veçantë që ka, janë shumë të survejuara? Po, Dafina, që djenë në këtë orë, dhe më thonë edhe hala, po bënë, kanë kalu 24 orë, e vetë një pytje që endis ka marë për gjigje nga asë një autoritet. A kanë dyshime për një bashkëpunëtor të brëndshëm? Jo, nuk ka dyshime për bashkëpunëtor të brëndshëm, sepse këto, normalisht sot, pas ditën e sotme, i kënë marë të gjitha kamerat se ka kanë kalu, o që ishë kanë kalu, si kanë kalu, nuk kanë pas asë një gjithë të brëndshëm, por e pytja që është këto, të dyshimi i madhë është që një institucion aqë i rëndësishe për shtetit tërkë, për kompin tërkë, si ka mundësi që sigurin e ati objekti, që objekti po të tu është asa i gjithë qytetit Tiranës, ku pun
punojnë mbi 15.000 punëtorë inxhiniera me kokat më të larta të inxhinierisë turke, ku si ka mundësi që ajo gjithë Azol është ruajtur nga një kompani private e sigurimit. Do të thonë, kjo është ajo pyetje, por edhe zëvendës presidenti dhe ministri i sigurisë jashtme tani kemi hallin dhe po lutemi për të shpëtuar ata që janë të plagosur dhe të varrosim ata shahidët që kemi, pastaj do flasim për këtë temë. E vetë një pyetje që ende nuk ka dhënë, nuk ka gjetur asnjë përgjigje, biles edhe nuk pyetet edhe krejt zyrtarisht kjo pyetje, është kjo që si ka mundësi që kanë arritur deri në atë vend në një vend se nuk ka qenë një stacion autobusi apo një stacion treni që hyn apo një shopping center që kanë një security aty edhe futesh krejt rahat. Kjo është ajo pyetja që do të gjej ashtu, por gjithsesi tani Sokol, tashmë janë zhbllokuar edhe rrjetet sociale që u bllokuan më një herë pas këtij sulmi terrorist ditën e djeshme. Është të bërë me dije të paktën sipas banorëve aty pranë Ankara, pranë kompanisë që kanë dëgjuar për afër një ori gjysmë shpërthime, por edhe luftime në një farë mënyrë, pra duke qelluar me armë, ndoshta nga të dyja palët. A ka dyshime se është më i madh se sa bëhet publik numri i personave që kanë humbur jetën dhe kanë mbetur të lënduar? Pra deri tani ne kemi 5 persona që kanë humbur jetën dhe rreth 22 të plagosur. Po, jo ta fina në lidhje me atë normalisht që ka spekulime të sidomos në median sociale, por edhe ato dëshmitarët okular që kanë qenë sa më afër që kanë dhënë, kanë hidhur në media sociale të tyre videot e minutave të parë, lutemi ne pa po gati 2 orë gjys, edhe ato ende përsëri i kanë rifut në media sociale ato videot, ato pamjet, ato fotografitë dhe çfarë kanë folur me njëri tjetrin, çfarë kanë dëgjuar nga pallate shumë larg atje që kanë filmuar. Edhe shtimat armës kanë qenë se ato kanë qenë dy terroristë dhe kanë qenë në gjithë trupin e tyre kanë pasur me bomba gati për të përplasur dhe për atë punë ka zgjatur sepse kanë marrë pengje, domethënë ata punëtorë, ka qenë orari i daljes nga puna fiksora 3 gati 3 gjys, ku ndron turnin, dhe për këtë arsye ka zgjatur shumë dhe plus i kanë hedhur edhe granata dhe bomba rreth rrotu, dhe me thonë ande, ku për të nëzirë me të sigur të gjithë punojnësit e asaj ndërmarë, ashtë të madha atje, e zashën për kalu 5-6 orë da pina nga jo, kjo që të regoj që ka qenë një gjë jo e vogël, por dy vetë, por dy persona, ata dy persona terrorista të pregatitur, të shumë mirë pregatitur, si me qenë, dhe me thonë, polisë special, kanë ashtu, por të dy, kanë vdekur dhe event në erë që të ashtë dhe presim në si Turqi, dhe presim që ndirë të këshili i ministrave tani në Ankara dhe besoj që dhe shtuj 2-3 orë dhe dhe flitit për të gjitha dhe për hakmarin që Turqia ka bërë në verit e Irakut dhe në Siriku mbi 20 më falë një sekund, mbi 27 objekte i ka eliminuar dhe ka zgjisuar, ka neutralizuar edhe 59 terrorista për hakmarrjen e këtij sulmi terrorist që kanë bërë dje në Ankara. E qartë. Sokol, faleminderit për gjithë informacionin e përcjellë. Sigurisht do të jemi edhe në ditët e ardhshme në kontakt për të diskutuar ndoshta edhe për nëse do të ketë një përgjegjësi, zinxhiri drejtues, kush do duhet në fakt të garantonte sigurinë në këtë objekt të mjaft të rëndësishëm të sigurisë në Turqi, qoftë për prodhimin e mjeteve të mbrojtjes, po ashtu edhe të tjera që përdoren për hapsirën ajrore. Mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime.